të punës. E jo të humbësh ato që vërsë e ke. Kjo është sensi i të grevuarit. Por a mund të shta ta faktikisht analizojmë edhe të krahasojmë pastaj nenin të cilën po thirrët qeveria, nenin 18, edhe pastaj nenin 13 të ligjit për greva. Ose më mirë të themi, me çfarë, se si shtatë dhe ju më herë, që nini 18 lë hapsirë për të kuftuar edhe asë, se çfarë po thë qeveria. Mirë po edhe vetë prenda ligjit, ka kundërthënje mes nineve mes vete. Kush, ose a e bën të kundërthën kushtetuta që ti bie poshtë këto ligje? Kush mund t'jap të drejtë, ndoshta më simdhënësve, apo qeveris, më saksisht që të kuptohet edhe kjo kundërthënje mes ligjeve, edhe këto zbrastira juridike? Flaka pyetje më shumë vend në aspektin e interpretimit të këtyre dy dispozitave të cilat janë pjesë e një ligji. Sa i përket përgjigjes, këtë përgjigje mund ta jap gjykata kushtetuese dhe është afati përcaktuar kur mund të kontestojë një ligj të tillë. Por tani ky plotësim ndryshimi që ka ndodhur i nenit 18 qartazisht në shpërputhje me qëllimin e ligjit, në shpërputhje, në kundërshtim po ashtu edhe me nenin 13. Derisa neni 13 tot me rastin të grevuarit, punëtorëve nuk do të shqiptohen sanksione përfshirë dhe monetare, që në kupton paga, sepse s'ka tjetër. Neni 18 tot që pezullohen të drejtë nga marrëdhënia e punës përfshirë dhe pagat. Por në rastin konkret ne nuk e kontestojmë fare, domethënë këtë kolizion ligjor, sepse nuk është vendi në prokurori të as në gjukatat e rregullta të bëhet një gjë e tillë, sepse gjukatat e rregullta kanë drejtën e interpretimit sipas qëllimit të ligjeve. Sido që të jetë relevante në rrethana të rastit konkret është një gjë. Fakti që pushteti qendror, përkatësisht qeveria, Ministria e Financave, nuk e kanë kompetencë të tillë. Dhe derisa punëdhënësit e këtyre mësimdhënësve, që janë komunat e Republikës së Kosovës, dhe këto komuna nuk e kanë shfrytzuar në të drejtë të tillë, që është një mundësi për komunat për të pezulluar këto marrëdhënie nga drejta e punës përfshirë të drejtën në pak. Por ato kanë vendosur ta respektojnë të drejtën në pak, sepse në thelb, me këtë interpretim dhe lirisë së organizimit sindikal, nga neni 4-4 i kushtetutës dhe lirisë për të bërë grevë si një manifestim i saj, do të paravlen kjo e fundit, sepse kjo është fryma e kushtetutës dhe sigurisht kryetarët e komunave kanë bërë mirë që nuk e kanë bërë asnjë ndryshim në listat e pagave, sepse në të kundërtën e kundërta të vepruarit, përkatësisht cenimi ose përkatësisht pezullimi i pagesës në mënyrë direkte ose edhe indirekte e ndikon edhe ushtrimin e liqëm të greves. E qartë. Zoti Fetau, si është një përfundimin e gjithë kësaj situate? Qartë do të vendosë gjykata dhe sa do i duhet kohë për të vendosur? Po, tani, me kam dëgjuar edhe ministrën e arsimit edhe ministrën e financave që thirën përkatësisht bazueshmërin e mos pagesis së tyre e lidhën me nenin 18. Unë do të t'i pyes pse i është ndalë vetëm komunitetet arsimorë dhe i është dhënë të tjerëve nëse nenin 18 vlen për gjithë. Pra ndaj, ky diskriminimi i dyfisht që është bërë, edhe në raport me ata që kanë punuar, që kanë qenë numëri vogël në mësimdhënësve që s'ka dalë paga, dhe ata që kanë qenë pjesë e greves, që kanë qenë jashtë komunitetit arsimor, i që janë paguar, do të të është rezultat i një qasje, do të të mësë paku ligjore, një qasje arbitrare për të treguar më shumë pushtet dhe autoritet dhe për të, ndoshta për të dopsuar ose shuar dhe çdo tendencë për të organizuar në grevë. Tani besoj se çfarë do të ndodhë, ka dy rrugë. Ose është rruga e parë që do të ekzekutojnë pagat nesër, ose javës arshme, e që unë besoj që do të ndodhë, ose rruga e dytë konfirmim akt akuze. Këtu rrugë të tretë nuk ka. Dhe tani, unë po them, nëse këta njerëz besojnë një mend që kanë të drejtë, unë inkurajoj të vazhdojnë deri në fund. Po mos të rriqen. Sepse nëse njeriu që beson që ka të drejtë, duhet të qëndrojë deri në fund, edhe me kushtin që do të ngrihet një akt akuzë. Sepse çorta si akt akuza është e anshme, ata e bën prokurori i shtetit. Rëndësi ka të fitohet betejën në gjykatë, sepse gjykata e ndon drejtësi. Prandaj, nëse këta njerëz besojnë që kanë të drejtën e tyre për të vazhduar me mospagesë e mësimdhënësve, le të vazhdojnë. Konfirmim të akt akuzës do të ketë 100%. Unë konsideroj që do të ketë pagesë, por këta fatkeqësisht gjithmonë veprimet e tyre po i pasojnë pas një betejë publike që po bëhet, pas një presioni publik që po bëhet, e në disa raste, siç e dim, përvoja me muan këtë studio kam treguar për një rast tjetër, po bëhet
pas kallëzimeve dhe parashtrimeve penale që po bëhen.